Debati për taksën progresive atë shesh të shua pas zgjedhjeve të 25 prillit. Me qeverinë Rama 3, punonjësit që marrin më shumë do të paguajnë më shumë, ndërsa do të ruhen tre fashat e tatimit nga 0 deri në 23%. Kështu, punonjësit që marrin pagë minimale 30.000 lek janë të përjashtuar nga tatimi. Punonjësit me rrogë deri në 150.000 lek tatohen për 13% të rrogës dhe pjesa tjetër 23%. Për referencë, nga paga 70.000 lek, punonjësi paguan tatim 7.400 lek, por bara për të shtohet edhe me kontributet shoqërore shëndetësore. Ndërkohë një individ me pagë 30.000 lek i përjashtuar nga tatimi i mbahen 3.300 lek kontribute. Por për punonjësit bar janë edhe taksat e tarifat vendore, të cilat janë më të larta në kryeqytet se në rrethe. Për këto të fundit, ndërmjet Tiranës dhe bashkive ka diferencë në pagesa, duke nisur nga 14.5% për pagat e ulta deri në 0.6% për pagat e larta. Për 4 vite në vijim, qeveria programon të përjashtojë nga tatimi mbi të ardhurat edhe personat me pagë deri në 40.000 lek, të cilët arrijnë 435.000 të punësuar.